Sipas të dhënave të agjencisë NASA, 2020 ishte viti më i nxehtë i regjistruar pasoi kjo e prirjeve afatgjata të ngrohjes së planetit. Duke synuar shkurtimin e gazeve të dëmshëm të çliruar nga përdorimi i naftës, gazit dhe çmyrit, presidenti Joe Biden tha se SBA do të merren seriozisht me këtë krizë, të cilën ai e quajte një kërcënim ekzistencial. Ashtu siç na duhet një përgjigje unifikuar kombëtare kundër COVID-19, kemi shumë nevojë për një përgjigje të unifikuar kombëtare ndaj krizës klimatike, sepse ajo ekziston. Ne duhet të jemi në krye të përgjigjes globale. Të mërkurën, presidenti Biden ndërmori veprime ekzekutive mbi klimën, ku përfshihet ndërprerja e shfrytëzimit të burimeve federale për naftën dhe gazin, si dhe duke i dhënë fund subvencioneve federale për karburantet nga fosilet. Ai po ashtu kërkoi që automjetet qeveritare të jenë elektrike. Këto veprime pasojnë vendimin e Zotit Biden që në ditën e parë në detyrë për rikthimin në Marrëveshjen e Parisit, nga e cila presidenti Donald Trump u tërhoq më 2017. Paris alone is not enough. Vetëm Parisi nuk mjafton, jo kur pothuajse 90% të gjitha emetimeve të planetit, emetimet globale, vijnë jashtë kufive të SBA-s. Ne mund të shkojmë në zero, por problemi nuk zgjidhet. Zoti Kerry tha se administrata Biden do të kërkojë hartimin e një raporti nga agjencitë e inteligjencës për ndikimin që ushtrojnë ndryshimet klimatike mbi sigurinë. Për herë të parë, ndryshimet klimatike janë përparësi në sigurinë kombëtare amerikane dhe politikën e jashtme. Prova do të jetë mbi mënyrën se si Zoti Biden do të kapërcej kufizimet, si e drejton agendën dhe përballon interesat e grupeve të caktuara, ndërsa punon me ata që janë të përkushtuar brenda Shteteve të Bashkuara dhe në rrafshin ndërkombëtar, për një botë pa karbon. Zoti Biden tha se plani i tij i veprimit për klimën do të ndihmojë në përmirësimin e ekonomisë, duke krijuar vende pune për punëtorët e industrisë në rënje të karburanteve fosile, ide kjo e quajtur si çesharake nga presidenti i Shoqatës së Qymyrit në shtetin e Virgjinias Perëndimore. Përse duhet të shkëmbejmë një punë me një tjetër dhe të përballemi me tranzicion dhe kosto, veçanërisht kur të gjithëve në fund do të kushtojë më shumë para? Plani i administratës për klimën i jep përparësi edhe drejtësisë mjedisore, duke orientuar agjencitë drejt investimeve në komunitete me të ardhurat të ulta dhe tek pakisat, që zakonisht bartin barrën e katastrofave natyrore, ndotjes dhe ndikimeve tjera të ndryshimeve të klimës.